Ne bëm një thirje publike institucioneve bashkisë Tiranë që të ndimonin ty siç të takonte me ligj që të fusin në programin e rindërtimit, por shteti edhe në këtë rast tregoi që është i dështuar dhe bën selektivizma e nuk u kujdes fare për ty. Me përpjekjet e degës tet, degës që të Partisë Demokratike, degës të lagjes tënde dhe të kryetarit degës Plum Seferi, ne në mënyrë modeste të kemi rregulluar këtë shtëpi që ti të kesh mundësi që të jetosh pak më mirë dhe dimrin që mos futet ujë brenda, të kesh disa kushte sado modeste nga ana jonë që ta përballosh sëmundjen tënde dhe këtë fatkeqësi që të ra. Unë të garantoj që nga ana jone, jo vetëm rastin tënd, por gjithë shqiptarët pak a shumë po vuajnë si puna jote këtë varfëri dhe këtë mos kujdesje nga ana shtetit.